Nuk kam mund të bëj me atë. Ti nuk ke shtyllë kurrizore. Ti. Një sekondë. Ore, bo mirë një sekondë, o Jozi. Bo më se po flas unë me atë. Qa ke? Ti, ti, ti. Ma mirë se unë nuk i flet askush asaj. Jo, sinqerisht e kam. Po ti tani të bësh debate, shkoj të rriq aty te xhami, ja, pa një kqe, pa... E kuptoj se sa keq del, edhe na qet keq edhe neve që rrimë, ose mos rrimë ne të paktën. Kush ka ndonjëri me ty, ty, shoku, ec na ola, ec los na ola. Aman, Olën. Olën, thotë. E kupton, jo, unë e shoh në raport me veten time, sepse... Po e di pra, e di se unë jam të kuptu, jam të të kuptu ty. Mos i kthe përgjigje se kemi atë. Ky është si puna këtyre që vinë vëllë. Aman, stop. Se nuk du fare as të vi këtu të thot ndonjë gjë. Do ta diskutoj thellë këtë gjë me ty, faktikisht sepse është dhe një thellë diçka të cekët. Është një Jozi po. Një pikë që mua faktikisht më dëmton mua. Edhe është një problem që unë duhet të ta zgjidh sa më shpejt. Po, pra. Edhe duhet ta flas me ty tamam, jo në prezencë. Sepse kjo gjë ja mua nuk më pëlqen kjo. Tani më ke bë tamam me shku te veni, herë. Bravo. Rri aty, edhe bëje të gjithë. Sepse realisht është një, ku di unë, një gjë si e paqartë. E kam goxha të paqartë. Sepse janë disa pika që me ty ndonjëherë s'jam dakord. Edhe situatat faktikisht ti krijon. Tani të dal unë aty të të mbroj, apo të rri urtë, unë i bie që mos të kem gojë fare në atë. Unë mbrëm për shembull u futa me Laer, te Laerti për Jozin, kundra Jozit, jo kundra teje. E di. E pash, pra që ishe kundra Jozit dhe mbroje Laertin. Tani, tani unë kur po është ti je gjithkohës e paqartë, e kupton, jo, ti shkon gjithkohës kontra pedal. Jo, në këtë situatën tuaj, në ti po rri me këtë. Po. Kundra tij, për po. t'i dalë kundra tij që Kjo s'ka, s'është Jo, rri me të drejtën, kërkoj të rri me të drejtën. Nuk ka lidhje me të drejtën. Kërkoj me unë të paktën për këtë që po për disa situata që ju keni, po me çfarë të drejtë Lori, kur ai bën gjithë ato shpifje, ku e shef të drejtën? Ai thotë non grata për ty, për mua. Unë nuk isha. Në atë rast unë nuk isha. Për këtë, për këtë janë gjithë ato pika. Për atë rast që ato shpifin. Edhe unë çfarë bëj? Valbona vazhdon shpif akoma. Gjatë edhe aty kur ajo shpif, të dy shpifin non stop. No, Gerta, prapë të më kuptosh mua. Tani më kupto pak mua. Janë disa situata në të cilat unë nuk jam prezente. Edhe kur duhet të flas aty, mbahem te ça shikoj. Nuk bazohem dot te ça shikoj, ça di unë.